باش نتيني سمي ميسير دا بابنا كتا كانال ما بلتشوم تشيف تشيكي كونا كتا فيديو ما زبوني تشو دي تشي كام تنيتيني اوتفيتين دا فلوك دا ميكاب انتي نيت سب سيبو بوي بنا ني ديتا دو فيديو اكسترا بو يو سب سنيسا ششتون ادا تشو ني مكا نيسا ديشن ام بار دا فوتبوليت ادا ناتوري شا دو تيما تي برزنتا بار تشو ني تيما ادا كشو تشي نو كام كو تا جيرو نيسا video thash why not të bëj tash një video do ko që po flet të dy ora është koqa vonë ora është 11:10 po kjo s'ka rëndësi rëndësi ka që ju të shikoni video të jeni kënaqur për meja gjithashtu edhe unë që me ashtu disa followersa pak më shumë ju falenderoj me gjithë shpirt për çdo njeri që më ka bë subscribing sepse subscribe-si është palek njerëz prekni butonin nuk ju kushton asgjë edhe jeni gjithmonë ka të parë që mund të shikoni bidet e mija. Sot kam vendosur t'ju të regoj bijuterit e mija. Bijuterit e mija unë i vendos me një juvelier box edhe këte boxen e kam këtu se që shikoni. Oh, së të derdhen, këtë vashë. E kam edhe gjithë tu janë gjitha nefja, edhe këtu poshtë edhe këtu lartë. Edhe këte boxin e kam ble këte e di edhe ka kushtuar 10 euro njërës, mund të shkoni dhe ke Kiko, se ke Tike Max, gjitha një ku blenë gjërë për shtëpijës e shumë t'i gjeni. Edhe unë e kam këte, më përqenë se shë bardë me kri, edhe shko me dhome në gjumit edhe me pjesën e toaletëve të mija ku është pasyra këte gjërat. Ok, vazhdojmë direkte me pjesën e parë, e këtu poshtë, tuar kërë zemë të hapë edhe në nëzirë gjithmonë avash një nga një gjërë që kam brenda ose dhe të bëjë këshu e di që kam shumë gjëra edhe du t'i seleksionë e papitër janë një e këshu nuk e dija ju duket e interesantë po mundë një herë në duket e interesantë sepse janë shumë gjëra që nuk e kam përdojë edhe janë si ku këta vatë të pahapura ta shumë një kam ndu ku kam akoma këta vatët që kam vendosë sot në gjesë, do t'i hisht të ashtë për momentin. Këta vathët, më thëmë, vazhdojmë djekë me këta vathët janë vathët e mje të përforuar, i kam lene Itali, po që thëmon kjo modeli shkoj me shdo outfit të mund qënë që t'kesh. Vazhdojmë të te, dhe këta i kam lene Itali, mi kam lene motra ime, edhe më thëmë drejtë, si kam vendosë në ku, të të një që aspekt i kam fatë, që të shikoni. Oke, duke shumë të bukra. Se më pëse mu më shkojnë vathët e mlaja këshu që unë ku mi i dha jo tha shumë të bukur wow sa bukur duket oke këta kam me dosur ti mbaj tashi veshu për videon si duken shumë bukur wow sa më pëlqen s'kisha besuar po ja që gjërat të pa hapra du t'i hapin do njëherë vazhdo me te janë këta vathët në formë zemre të afrot pak tuk i kamra, se kjo drita pëngon pak si shumë do njëherë. Ti fokusoj këtu, mund të shikoni, janë e silver me zemër edhe kanë kushtuar 6,99€ që kanë ble këta kohë dhe si kanë përdura asë jesë më kara rasti. Pashdo me këte, këtu kemi vathë të exagjura që jam e vërte për raste. Këta vathët i kanë përdur, i kanë bler për një dasëm, për dënë, dasmen e kunat e stime që ka pas dasëm edhe i kam blef sepse kam blef fustani për të njetin gjyre edhe kisho që këta shkoshin me fustanit edhe natyrisht i veç një më për rast. Okej, janë këta bëzulliqi që kam blef në Turki. Në Turki janë këta kisho që janë si treshe që gjithmon atjene Turki i veç një gjithmon në gocat edhe nga që i gishin gjithë të gocë edhe unë i kisha fiksin ti merja. Poja që i kam e dhullën të shi, edhe mund t'i mbaj edhe këtu veshën, po themi këshu. Se më përqenë, ju i dini që edhe kam edhe të brizlukun e Hermesit, këtu Louis Vuittonit, edhe këtu kam atë tjetërën. Kam edhe një të zi, po nuk i disi ku e kam e thënë e drejtë, sepse unë shpenda gjitha ne me vërte gjërat e mija. Oke, vazhdo më te, këte brizlukun, ma ka ble mami, në ka ble mami sepse ishim në Itali dhe ishim dhe të tre motra dhe mami me kishte dëshirë që të në blen të këta bëzulli që të gjithë motrave një loj kështu që kishim të gjithë së bashku një bëzulli një loj që ta kemi kujtim nga mami kjo nuk ka rëndësi
Jo, interesante. Kjo varëse, këtë varësen e kam bler ke Shein, sepse kam bler një fustan për dasmi në kuna testimet të ndetin edhe kam bler edhe vafët që është komplet, është një set edhe këshu që shkonte me fustanin edhe thashtë të ndryshoj pak bijuteri mi kundroj edhe fustan, se jam shumë e fikso me të drejten. Vashtë me këte, kam këte të themi kartierit, po janë këshu me numrat e Roma, po më duket Roma, nuk e di si e kanë emrin. Edhe këtë vizlu ku nuk kam koqë se kam vesh më të të drejten, po ja që dalin gjithë më aty ku s'duhet, ja si përshem në këtë video, edhe duke shumë shumë i bukur, shikoni, mund të shikoni këshu. Është shumë shumë i mirë, më pëlqen. Ky është për një dasëm, si që e thash, kam shumë gjërat që janë për dasëm, edhe ja këtë gjërat janë jo interesante, pra të shtu këtu që ti vendos të tjera që ti kem këtu që ti kem edhe pastra dhe të regula, sepse jam shumë e fiksuar me të gjërve. Te, të të fusim sërish të mrena, se nuk më duhet, pa shdo më tej, të nuk ka s'ku që si qëfar, por të t'japim. Aha, okej. Nuk kam në bërë video, por kam qenë Shqipëri të shikot e fundit, edhe me thënë të drejten nga që kam këte bryzulukun. Për këte bryzulukun, me thënë të drejten, kam bo në Shqipëri namin. Do thoni ju pse. Sepse çdo njeri që ka pa këte bryzuluk, më ka thënë, është original, edhe unë i thosha, jo nuk është original, po është një imitim shumë i mirë, edhe gjithë më kam besuar që ishte original, sepse duket më vërtet që është original, edhe hapjen e kësaj bryzulukut është tamam si ata të Hermesit original. Ja, shikoni si hapet shuansore. Edhe prap ja e shtyp pak edhe mbyll sërish. Shikoni, edhe këta imitimet në Shqipëri janë shumë të këqija, sepse shikoni e para si hapet, e dyta që nuk ka fjalë, nëse shikoni këtu nga këtu mrena nuk hapet fjalë, është shumë si shtremët, edhe kushton të 15.000 lek një, edhe para që pëngon një shive. Okej, duket buku këshu për sy, por për në dorë nuk bën fare. Fillon ngërvish, ja si që më ngërvish tani, edhe kam ble vetëm sa për sy e faqe, themi kështu. Po të kote që i kanë shitur, ishin shumë të respektueshëm, vërte, edhe më pëlqyen si goce që ishin, sepse ka goce që janë shumë të menje madhe, po ata dy goce më kam bajt edhe bilem, shishin qaj të pje, shkaj nuk e di kështë gjikar për të pindorë, ta ma e mu, ta ma ju shikoti, në qetësi dhe me aromat, edhe kjo më pëlqeu dhe kjo më thën drejtë më të hoqë më shumë respekti asajt se sa bijut që i bleva kaq. Ndonjëherë nga respekti dhe blen, kupton? Okej, vazhdojmë me këtë tjetrin që kemi kartier që është me gur. Edhe këtë e kam blenë në Turki, një imitim shumë i mirë edhe ky ka një cilësi shumë të mirë njerëz. Unë nuk duhet që ti vendos gjithë tash këtu sepse bëhet bajat. Më falni. Vërte, zëri ndonjëherë më shkatoron. Më shkatoron. Du të marrë diçka për të pirë dhe i kthehem. Se keni idenë se qa kam harruar me i tregu. Nuk e keni idenë. Një sekundë. Më vërte, kjo zëri për më shpen fare. Si që thash, dojë të tregoj me vërte një diçka që kam harruar. Nëse më keni pa vidun e para fundit, që kam treguar se qa kam bleu për ushqimet e gjërat e tjera, thash që kam bërë kadaif me bo tube çokolet. Unë atë ditën e kam bërë dhe kam bërë pak si shumë, si gjithmonë që bëj pak më shumë se si dihet kur. Edhe përfundimi ka dal çfarë të them. Unë i kam bërë këta, ju e dini që i kam bërë këta. Edhe e kam bërë çokoladën, kam bërë kadaifin, kam bërë edhe pistacin, krem, i fjalë çdo gjë kështu siç duhet për të bërë tube çokolet, edhe thash tash që hapa frigoriferin dhe marr diçka për të pirë. Si unë gjithmonë, se me ishte tha me vërte fyti, thash, okej, pse mos të hapim së bashku dhe të provojmë, unë e kam provuar, po do shë të regoshe si e kam bërë, kupton? Kështu që, më fani për ta që nuk kanë të ashtë për momenti, me një diçka në mbësia ty dhe fut një ngoj, që të mbësoni pak vete. Atere, të të hapim, ja si që këkoni, këtu është ajo krema e pistacit me kadaifin dhe ndërkohë që poshtë edhe lartë kam vendosur Milka Chocolate që është ngrirë
edhe më ka ngrënë edhe 4 pjesë sopa, sepse më vërtet është një fantazi. Njerëz kush e ka hangër e di se ç'a shije. Ka. Atëre. Bismillah. Është një vetë tjetër. E në prevo vjëzën sepse kishe marrë mi thiri, shumë të vonë, e di. Por, ngem këtë qokolata. Shikonë si duke të mrena. Është shumë shumë e mi me thënë të drejten. Do e dhe pak, e do vërtoj më te me videon. Më falni, por, nëse do në me bo, shkoni ke YouTube-i, se gjitha ne po shkoni edhe në TikTok virale. Edhe bojni se është shumë shumë e mirë vërtet. Edhe nuk di bini pishmarin sepse ku shikoni njërë se tje që hajnë, natyri që donë dhe ti, përndaj, jepini gas, shkoni ki turku, shkoni ku do në dyqane edhe mbleni mirë ka qëllat edhe bojni. Vashdo me te, ku ngellëm, atëherë jem ke kjo. Atëherë i kam këta dy vafte vogla, që janë në kësho si flori janë të vogla dhe mund të vesh për një rast që ke që mos të pengojnë ke veshët. Edhe këta i kam në fjaktu ki bijutinia. Kam edhe këta dy vaste të tjera që më shprishu një, edhe ku më prish një në, më e prish edhe tjetën, thashtu nëse në duhet për ne gjë për ne bluzës, për ne gjë më ta që e posë nuk e di, se më të bësh që të dush, unë jam pak që bëjë shumë eksperiencë në robat ose me bijut në gjë që mund të bëjë diçka tjetër. Pra nuk i hedhë dhe të vendosë prapë për të mrena. Kjo varse ka një kuptim shumë të madhë për mua. Para 3 vite ka burim që ishte në Kosovë edhe më ka kisha pa gjithmonë këta varset në për dhe ishë në për publicitet edhe dosha pa tjetër, por e dosha në gjyrë florierit. Por atëherë nuk ka pas të plakat me emra, me shkronja, gjyë florie, kështu që ma mori silver, se unë silver për para e përdosha shumë, po jam të shi gold girl, themi kështu. Edhe në fjak, dhe këtu janë shkronjët e qunit, të bashortit dhe imja. Atëherë, quni vogë nuk ishte për nej, ishte kjo varësja. Mund të vendos me i ditë tjetër, kur të kem gjithmonë gjyët silver, po për të moment të shi nuk kem bajt dot. Ti mendosim sër ishtë të gjërë këtu mrena që s'na duhen. Edhe vazhdojmë me pjesën e lartë. Pjesa lartë ka ma shumë. Ajo dihet si janë gjërë më në gjërë që unë përdojmë më shpesh edhe kam shumë përdojmë, këpëton? Edhe këshu që të vendosje për këtu. Okej, unë të hapë. Edhe vazhdojmë direkt me këtu. Këtu mrena i kam gjithë më në piercingat e mija të vogla e në gjitha ta, në fjallën 4-5 sopa që mund të ndryshoj këte e me këte. Këtu kam një fjongë të ashtë i për momentin që është me një gurë poshë, kështu si e varme, nësë mund të shikoni, ja, të ashtë i mund të shikoni fix fare. Edhe këtu kam një yllë, themi këshu, është si një form yllë dhe më përqenë për momentin. Edhe për singur në hunës kam ko që nuk e ndrysë sepse më përqenë më shumë. Po më thënë dresh e du një të floririt, po nuk e gjeni floririt këshu, jo shumë ekzagjerim, me ma të thjesht. Po ata të këshu që janë këshu që nuk janë të floririt, më vërtë nuk i përdojrë, nëse mëse më zje tunë, ose me infekcionë dhe kam shumë frikë nga këta gjëra. Këshu që tu kam piercingat e mija. Vërshdo me te, kam disa unaza. Kjo unaza më ka falur për datë lindjen. Familja burit ti me koca gjajt vet, koca agjes, themi në këshu, edhe më ka dhura për datë lindje, edhe më thënë drejtën këte vendosë gjithmonë ku ka në i rast, edhe sepse nuk është më thënë drejtën flori, por s'ka rëndësi, rëndësi ka që është gjesti që më ka falur, edhe përshëndesi shumë zemërime, edhe këshu që mund të vendosësh edhe të kesh. Si shikoni këtë durët e mija, kjo është unaza e martesës. Kjo është unaza, edhe këta dy kam blinë bërë një ditet, më ka blinë bashorti për datë lindjen. Jo për datë lindjen, më ka blinë këshu. Dolim, blinë diqka për dika tjetë, dhe mi morë dhe këta dy unaza, dhe këta e në të floririt. Kjo është që më ka folë e kotë sa agjës vetë. Oh, mra, ta më një sekundë. E ty, edhe kjo është një unaz që më ka blinë
Vjerra ime para shumë kohësh, fillimet e mia, edhe më thënë drejtën, unë nuk e hiq asnjëherë këtë, sepse kjo është një kujtim nga ajo natyrisht. Që çdo gjë është në rregull, por me fjalë që e kam nga ajo. Edhe këtë unazën është floriri, edhe këtë unazën më ka ble vjera ime për datë lindje, edhe këtë unazën e kam pasur sot edhe dje veshur, por nga që shumë e madhe edhe nuk duhet të prish me thënë drejten, e heq vetëm për kur dalës me medik, ku jam me një rast me thënë drejten. Kështu që është edhe kjo unaza këtu. Kam vendosur unazat, kam edhe një unazë tjetër. Këtë unazën vendos gjithmonë këtu edhe këtë më. Gjithmonë këta unazë gjithë pothuajse janë standarde këtu. E di që njerëzit ndonjëherë janë shumë egzageruese, po unë jam një egzagjerues. Unë i du shumë florit, unë florit, florit janë gjithmonë për të mbajtur njerëzit. Florit nuk janë për të shefur ose ne gjithçka. Po si mbajtë unë tash që jam e gjallë. Kur di mbaj unë këta florit kur vdes? Jo, unë zëmbas gjithë me vetë kur vdes apo s'është shumë. Kështu që përdorni florit, majni, boni çka të doni, kështu që i keni gjithmonë. Edhe këtë varse më ka dhuruar bashorti ime kur kishte qenë një vjetorin e tij, i bleu qenë bizylik florierit, edhe kështu që ma bleu mua, me që kam bërë prap qenë, ma ka ble këtë varse me një zemë dhe një mikë kam të vogël. Dhe sa këtë varse ma ka ble, së në gjithë më ndodhë rësësisht që unë që mi blenë florit me shkonin e edhe më pëqio që është e gjatë. Këta janë për momentin, vazhdo me te, këta i vafër, i kam ble ke HM-ja, ne së themi Hound M, po në Shqipëri thonë HM, ke HM-ja, kanë kushtu 6 euro, më pëqeshën si është shumë cute, edhe kishtë nësa kishtë ndalë në modë, edhe këta i veshë ndonë njërë. Parë si është, si teket më koka, kupton, se gjithë më kam shumë zjedhje. Edhe këta vathët i kam bërë në Itali, këta kam pasur një model tjetër, më thënë të drejtën, një minut, një model tjetër i kam pas, edhe ishë më të vogla dhe më të bukra, nga ko që mu thy, mas një kohë shumë e gjatë, vendosë t'i marë sërish, po pak më të mlaja, këptoni. Kështu që kam edhe këta vathët, vendosim këtu, tere kam edhe, te brezilikun e kamës që kam ble këte vit, edhe kjo nuk nxihet, edhe shumë shumë i bukur, sepse edhe është këtë që në verë, kupton e ka pas gjatë gjithë verës, veshur këtë brezilik kamësh. Në të më ti kam vathët e tia, që janë këta vathët, që janë si pik loti, që kishë ndarë atërë, gjitha ne, që kushtosh në bi 60 euro, 70 euro, një pa vathë, për unë më thëmë të drejten, këta vathët i kam blerë, 1 euro, mos t'ju rej 1 euro i kam gjetur me mërte një Itali, edhe një Italia është gjithmon ven një parë, një shteti parë në botë që ndjek modën. Fja qa unë gjithmon gjitha që shkoj një Itali, edhe vi këtu me gjera të reja, këtu fillon moda 6 muj, 7 muj më vonë. Edhe unë jam, fja ku dhe shumë këta i duket pjesëve njëzit që janë shumë normale, të ku fillon që i kojnë që njëzit përmajnë, gjërat ma vira që janë mo të shithëm, a unë i kam pasu e me kam që nga të parat, sepse janë gjithë më shpesh një Itali, kështu që këta i kam marë një euro dhe nuk nëzien, nuk nëzien njërës, më vërte nuk nëzien, nuk është kaq e thjesht të nëzien në ka. Thimi kështu madhe Italis. Vështu me ti, kam këta vathët, edhe këta vathët mi ka dhuruar motra ime, nga Italia, edhe këte janë shumë kjutë, për një rast, me në formë zermë, gjyflori, ju shikoni që unë kam zhe gjyflori, nëse mu do në bojnë të lumë të dikush, më thënë të drejti më bleni bëzhu floririt, jo floririt, florirë me vërte, po tjetë pak në gjyre florirë, dhe tjetë bëzhu se unë bëzhu ti maj shumë, shu që edhe ka më tej, në shdo më tej, kam këta vathet të kuqe që janë këshu si formë, se kjo brezoliko këtu natyrisht, po në gjyre të kuqe, edhe këta i kam ble, edhe këte i kam ble në Italia, thash, këta kur, i kam dash më thënë të drejtë në të zeza dhe në gjyë floririt, po këtu ka pas vetëm gjyë floririt me të kuqe dhe me gurë të bardë, edhe thash, oke, ku ti vej ves lyesh me ajla njërë të zi edhe bus të kuqe, ndos të vath është shumë bukë edhe me robat zeza.
Kështu imagjinoj gjithmonë unë outfitin ku blej një bijun, fikso mas outfitit. Ja për shembull si kjo, që shkon me flori, që shkon me këtë blu me brezilukun Hermesi. Fjalë, imagjinoj gjithmonë që të shkoj tamam. Kështu që edhe këta janë shumë shumë të bukura. Për dalin e qunin tim, ku kam bush një vjetorin, kam ble outfit nga kokoderi të kam edhe ke bijut, kështu që unë më kanë dashu këta mu dushin këta vathët, dhe këta vathët ishin tre në një të mikshu. Ka pas një atracit gri, që janë këta, atë ka pas një gjyrë florierit, oh, mrajo, s'ka rëndësi, edhe të sermit. Fja ka pas gjitha ta tre lojsh, edhe kështu që unë i marë të gjitha më thënë të drejta. Gjë floririt, sermit edhe gri, se si djetë kur edhe kështu të thjesht duken shumë shumë të bukra. Okej, okay, po më duket se kaq kisha, po? Kaq isha? Kaq kisha, më vërte? S'kam besuar që do ishte kaq shpejt që të maronte. Për ja që maroj. Ok, njerës, ta mbyllë i herë këtë këtu. Këta ishën bëgjët e mija, edhe thash që isha ishe preferuar, që nuk isha preferuar, edhe disa gjëra që së më duen që i hedhë të shi, to si gjë morën bilën disa pjena të vogla, ose gjëra që janë të thyra, duhet i hedhësh natyrisht. Kështu që, duhet i them, pra së ta mbyllë këtë video, në videon e ardhshëm, jeni të shi, e keni ju në dorë, do thonë ju pse kemi ne në dorë. Ju keni telefona, ju e shikoni videon time, nëse shikoni me vëmendje, du i them tani. Për gjithë ata që më ndjekin, ju përshëndes me vërtet dhe falenderoj për gjithë komentet që më jepni, se më bëhet shumë qefi, e si ku t'jetë një zemë, ose një gjithka, një budalik, ose një gjithë shumë të vogël, si ku t'jetë edhe një pik, për mu ka rëndësi që unë di që okej, okay, janë njerëzit që më shikojnë videot edhe më mbështesin në punën time, edhe thashu që ju lej këte rral mundësin të më pysni qëfar të doni ju. Më vërte, më fjadosh, boni pytje, më shkuni tekstin, posht videos, në këta video posht ke komentet, edhe këshu që unë në vitën e rallës, do t'i marrë gjithë përgjigje, pyetje që më keni bërë mua dhe ju kthej përgjigje ndërmjet YouTube-it, edhe kështu që do ju shfaq edhe këtu pyetjen e juve, do përshëndes natyrisht edhe do ju përgjigjem pyetjet e juve. Kështu që mos harroni të bëni një pyetje në koment në këtë video. Dhe shpresoj që t'ju ka pëlqyer ky video. Mos harroni të bëni një like, një subscribe, një koment. Dhe shihemi në videon e rallës. Paçim!